They probably don't. De orime. Gata, ha? O oră de mai. Dule? A de orime, ziua. A de orime. Perfitore. Ziua. Orime, ziua. Ah, bu. O să mă cam mai amari ni a kështu për media. Ku e kemë ne këto? 94, shin ku? Hajde sukses. Hajde sukses. Atëre, orime të gjithë, tani ma jemi në fillime në fushatës zyrtare për cilët lokale. Me në institut të torë garojnë për të fituar, për të fituar për qytetarin e Republikës së Kosovës në gjitha komunat tona. Sante të jemi bashkarisht, zbashku me të rinjt e komunës së Prishtinës, me kandidatet për kuvendin komunal, për të treguar në rend par forcën e ndryshimit. Forca e ndryshimit e cila është në rend par të këtë rinjit. Partia Demokratike e Kosovës gjithmonë ka prirë me vizionin e vetë inovator, njërën që të ecin për para, për të mirën e qytetarve tanë, për të mirën e vendit tonë, asë një herë nuk ka hezituar që të merë përgjësit e veta, që të ndryshoj vendin e vetë, një të nko bashkarisht të ndryshoj edhe vetë vetën. Për shkuar me rend gjitha komunat cilat kemi qenë fituse profesorin në Ravec, në Suharik, në Skenderaje Drenas, fitore të fuqishme, fitore të thellë, për arsye se edhe kështu po kanë të dëshirë gjithë qytetarët tonë të jetë mbi 80%. Malishiv, po ashtu në Klin, Sokol Bashota, po presim që të ketë fitore, pa balotash, tecëm, mos kam vetë edhe ndonjë komunë, ku e kam la, Dragashin e lartë, ku do da kemi Shabanin, në fitore, Kamenicën, po nuk kemi arru Azvitin. Jeni sigurt e kemi një profesor, doktori jone Kaçanik, njëjtën ku, përveç Kaçanikut, banën mend, do të luftojmë densisht dhe do të afitojmë edhe anën e Lezit, një komun të vogël, po njëjtën ku shumë të bukur. Vështërin, gjithsesi do të vazhdojmë traditën e fitoreve të profesor dr. Bajram Mulakut me Feridin ton, një intelektual të ri, njëjtën ku komuna tjera, shtimen e jashtëzakonshme, shtimen e cila për 18 vite ka qenë në meni, në kranë tonë, densisht, do të vazhdojmë investimet në gjitha këto komuna. Në pej, zonja Savia, thashe dhe maherët, një kandidate e jashtëzakonshme, e cila vërtet meriton për krajen e gjithë qytetarëve të komunës së pejës, me intelektualizmin e vetë, me transparencën që do t'i ofrojnë zhvillim. Natyrisht Gjakub, ku e kemi Ramadan Hotin, Gjakub mos ta harroj, edhe njëherë përmeni se o për neve shumë rëndësi shaqiri jonë, Prizreni, ku do t'jetë flamuri i fitore son, për tecur për para veçanërisht që krye qendra historike e shqiptarve, Prizreni edhe për mandatin e 4, të dheqen nga Partia Demokratike e Kosovës, njërën që t'i hapën perspektiv transformimit në një qytet modern, në një qytet e cila do t'jetë një nga qendrat kryesore të zhvillimit ekonomik dhe emancipimit tonë kulturor, si që është komuna e Prizrenit. E kemi, do të dërgojmë Ministrinë e Kulturës atje,
Po në edhe në kohë, me shpresën edhe besimin e masë edhe shumë institucione qendrore, përfshirë edhe ministri tjera, do të shkojnë posi në Prizren edhe në Mitrovicë. Ka edhe shumë komuna, gjithve suksese, dalë shumë faqe barë, gjithë bashkarisht, urime gjithve për qytetarët e Republikës Kosovë. Kitore, pa e mirë shumë. Zuar gjithë. Zuar, pa e mirë shumë. Mirak, sukseset gjithë. Kolege tanë partive tjera, po kjo është numri i fitores se Kosovës me 22 tetorë. Urime gjithë. Hajde me trafë. Facebook, pele për hajë. Ai pas. Orda. Vëdomo më.